Kan kaluar 12 orë qysh prej këtij trajtimi shtazarak në dëm të dy vëllezërve 83 dhe 84 vjeçar, Hyda dhe Sali Haxha nga fshati Arzemadhe dhe të dy të dëmtuarit janë shtruar në spitalin rajonal Omer Nishani. Gjendja e tyre tashmë është drejt përmirësimit. Policia ka mundur që të arrestoj dhe të identifikoj njëkohësisht dy persona të rinj nga fshati Arzemadhe, të cilët janë edhe të afërt me Marenglen Sheun, i cili është arrestuar në 24 korik të këtij viti, pikërisht për dhunë ndaj këtyre dy vëllezërve. Janë dhunuar dhe grabitur për herë të dytë në Tepelen dy vëllezër të moshuar, të cilët jetonin vetëm. Ngjarja ka ndodhur mbrëmë në fshatin e largët Arzemadhe e komunës Luftinj në banesën e Sali dhe Idai Hoxhës, ndërkohë policia ka mundur të arrestojë dy autorët e ngjarjes, Emiliano dhe Dorian Shehun, 18 dhe 26 vjeç. Dhunuan dy të moshuarit me qëllim tërheqjen e padisë ngritur ndaj vëllait tjetër të tyre, Marenglen Sheu, i cili është arrestuar në muajin korrik kur dy vëllezrit Sali dhe Hito Hoxha janë dhunuar për herë të parë. Ndërkohë të moshuarit, të cilët ndodhen jashtë rrezikut për jetën në spitalin e Gjirokastrës, kërkojnë nga shteti që të merren masa pasi nuk ndihen të sigurt për jetën. Unë dua o të dalja gjuti o të mullohi mund. Ka gjek. Në jenë ata që ja je botë, i shkuaj botë të merre masa se s'ka shtetë në Shqipëri. I dhash i mora, i dhash i mora, së më qonë dhe më në qabel më. Pasaj më qiloj me boze, me hekura, me gulera. Unë për rria në kërëvat brenda. Këtë dodi të dera dhe një të zërë me beri dhe me shtiti. Parat, parat. Ska më jo para, parat. Hodi dorën, ata se stetat, 20.000. Kështu, pasaj me shemi, iku. Me 24 korrik të këtij viti dy vëllezrit ranë prej grabitjes dhe dhunimit nga dy vëllezrit Shehu. Marenglen ra në prangat e policisë si autor i ngjarjes dhe qëndron ende në dhomat e paraburgimit në pritje për të u gjykuar nga drejtësia.